Sika që jeta koncertale në Prishtin... Jeta koncertale, po, ka qenë relativisht e vëbek, që edhe sala nuk ka pas përveç teatrit, kombëtar, edhe filharmonisë që ka egzistu në kuadrët Radio Prishtinës, akordet e Kosovës, me muzikë klasike shumë pak, po me nxënëse, me student, ajo ka qenë. Në shkollën e lartë pedagogjike kemi pas organizu profesorët bashkë me student koncerte. Edhe profesorët dilëshim, paraqiteshim, edhe studentët matë mirë një instrument. Vas shkollës lartë, në vitin 1974-75, u avansu shkolla lartë, bo fakultet i muzikës. Unë aty me njerë, automatikisht, fillova të punoj me, po me këto landë, edhe në dy grupe jepshim, edhe në gjuhën sërbokrate, edhe në gjuhën shqipe. Pile është një ndodhi, erdhen disa mysafirë, filloj veç bashkëpunimi me Shqipnin, erdhen disa, latko ka pas shumë profesorin ka Shqipnia në Universitetin e Prishtinës, erdhen si mysafirë, me pasë qëfar nivelli kemi në Fakultetin e Arteve të Muzikës, ishin dy femra, zakonisht nga dy tre shko, ishin e thanë, se vime, a keni në i landë, tash, a keni mësim, po, tash, unë e kam mësim në paralelen sërbe, se kam pas dhe mësim, edhe në paralelen shqiptare, edhe sërbe. Po, si, paralele sërbi ju jep një sërbe, mësim, po, thash, për mua është një plus që mundem i dhanë edhe sërbe mësim. Kemi arritë që edhe sërbe t'i japim mësim. Na kemi marë mësime në Beogradë sërbisht, po tash mund t'i japim edhe sërbe. Edhe kemi pas student prej Kretë Jugoslavisë. Kanë pasar edhe ati. Jo përshka këtë nivellit matë ullë, kriteriumit matë ullë, po nivellit barabar ka qenë. Unë ju tregova se studentët mi kanë pashku në garat e landës ti me solfeqo, vendet e para i kanë fitu. Në qendër Beogradit, edhe në Zagreb. Mandi, ajo ko ka qenë se, ka qenë pak direktiva edhe politike. Une si femën, hajde tash se vimën, ta qojmë në shot. Shota ka qenë institucion profesional i kangve dhe valeve. Po thash, une kam vendi këtu, une jam profesor, edhe kam nevoj, une du me dhanë kontributin tim në pedagogji. Jo, si da kemi me ngrit atje, duhet njësë profesionisht me i të qurë këto institucione. Une jo, po kemi shku edhe direktiva partijake. Atëre, pa tjetër, vinte me hinë parti për mu bo ose drejtor, ose profesor, nëjse. Edhe mu më caktun me detyrë në ansamblin Folklori Shota, drejtoresh. Edhe këte mbindën kolekte mi që kanë qenë në për këto parti. Edhe ansambli Folklori Shota me, tash unë, s'po delë se po levdojnë. Në atë ko, mori një hovë të madhë artistik. Une me njerë u lidha, edhe pse se kishim shumë të lejume, me koreograf nga Shqipëria. Panajot Kanaqi ishte i njoftun. Një koreograf i Shqipënis edhe bonum kontakt edhe arrita me e pru Panajot Kaqin me e vendos, Kanaqin me e vendos valjen e Shqipeve, valje shumë simptomatike kështu për ansamblin. Valtat kanë qenë shkëlqyshëm. Edhe valja u vu edhe vetëm një paracitje kemi pas edhe undalu. Undalu se u qunë pesh, publiku kiametin e bonte me shku në koncertet e shotës me pavallën të Shqipe. Aty, unë e diri sa isha, më pushoj vendi punës në Fakultetin e Arteve. Unë e nuk isha dëshirë që t'jem drejtoresh aty vazhdimisht, edhe kalova prapë në Fakultetin e Arteve. A pasoj në ndëshkim për shkak kësaj paraqitjes? Jo, ndëshkimet s'kan qenë, po
cenzura ka qenë vazhdimisht për programet tona, se ata caktoheshin përqindjet kaq shqip, kaq serbisht, kaq turqisht. Bile ne kemi pas një paraqitje në Tiranë me kësi programi, mix, dhe me thane edhe serbisht, ata vazhdimisht thëshin pse turqishtën me putën program, po ne kemi këtë sistem, s'kemi shka të bëjmë, në gjithë që ajo muzika ishte muzikë, këngëtarët shkëlqyshëm kanë qenë, valtarët po ashtu. Ka qenë Jordan Nikolici, një këngëtar tepër i mirë, një tepër interpretu si mirë, a i kënon të Shqipë. Shumë këngëtar sërb kënojshin Shqipë. E mande i ma vonë fillon aty në mi u bo vretje, pse ti me këndu Shqipë, pse ti e sërb, e u përzi ajo punë. Unë u ktheva, para se ta kryi mandatin, u ktheva në fakultetin arteve, në ndërko televizioni i Prishtinës kishte nevoj, pra për një organizator, më thirën që të kaloj një ko atje, po një dy vjetë, ma pak se dy vjetë atë që ndrova, u ktheva përfundimisht në fakultetin arteve, si pedagoge, masi aty në këto vende tjera të regova sukses për punën time, unë e vazhdimisht kam qene përkushtume për punë. Unë e kam bo vetëm një vajzë, Venera, ajo që është flautiste një oftën tash, për mos me lindë ma fëmi se unë e kam punë shumë. Ashtu ishte një familjarisht e kemi pasat në ndjenjë, që mi shërby dikujtë, po për të mirën e vendit me sigurinë. U ktheva në fakultetin arteve, e aty tash hajde mu më bonë në dekanë, në dekanë e parë shqiptare isha ome. E erdi... Po si dekanë, për ndryshe të kthehem pak në radiotelevizionin e Prishtinës, aty arrita me formu korin profesional. Kori profesional me dirigentin Rafet Rudi, për mëshe kompozitor, a i kor edhe sot eksiston, kori në kuadrët filharmonis, e kemi shetit në përkrit Evropën, si kor që ka marrë vlerësime shumë nalta për ekzekutim profesional. Që aty kam pas edhe një kontribut, në fakultetin arteve, i hapëm disa dekë që s'kanë qenë egzistu, kemi pas marë profesor nga jashtë, seksionin e pianos, seksionin e flautit, violinës, kanë qenë disa profesor me emna kështu të gjoftum, sidomos pianistët. Si dekane isha me mandat matë shkurtum se erdi koha fillum ndryshimet, fillon që regullimet në vitin 1990, unë e i pata mbush 35 vjetë shërbim, jo 30 vjetë shërbim, në atë ko femna dilte në pension me 35 vjetë, po kishte edhe pensionim para kohë. Unë e me i këty në nxarjeve se fillon mu bët disa gjanët të papëlqyshme, u pensionava. Mas pensionimit, jo që për... Në të me antëfjonsi ma shumë për njës për cilë të keni komponu edhe që qysh ka qenë qaj jetën si kompozitore? Vohën, kompozimet e mija kanë qenë barabar me jetën ti me kështu aktive. Ajo ka qenë një ushqim për mu. Kam pas fillu me kankë për fëmi që kam kushtu fëmive dhe Venerën e kam pasi si model, po ajo i këndon të kankët e mija në akordet e Kosovës. Ka qenë Fletushka pioneri, ata për pionerin vazhdimisht kam shku zdo javë, e botojshin kankët e mija, kompozimet e mija. Mandej kankët në frimën e muzikës populore i këndon të një gjmije Pagarusha e njoftën, duhet me mu, mandej fillun kankëtar tjerë, Shalindere Brëllajoli, Liljana Qavoli, Ispet Peja, e shumë, tash s'ka nevoj t'i nëmroj.
E, kanë këtë mija korale, kanë pas ekzekutu koret e fëmive, e, muzikë, kankë për za e për piano, ka pas ekzekutu një mija, për cilë, une e për cilë, sa Jordan Nikoli që këndonte tenori, shqip, zakonisht. E, kështu me rrath. Kam pas disa miniatura pianistike, që në për shkollat e muzikës të dvjeçare i kanë ekzekutu. Jam marrë me botimin e librave profesionale të solfegjit për shkollat të dvjeçare. E kam edhe librin për fakultetin e arteve të landës solfegjit. Një kosisht gjatë veprimtaristime, ma heret kur filloj të zhvillohet muzika kulturës, kemi pas qenë një grup, une, Anton Qeta edhe Angel Berisha, kemi shku në teren për me mbledh folklorin, burimor, shqiptar, për me botun libra, mande edhe ato me i deshifru. Kemi pas inqezu në magnetofone ato të vjetrat, kemi shku disa rejone, në katunde se për para ka qenë jo e, zakonshme që femna ti këndoj mashkullit, une si femën shkojsha ma lete, kisha me hine për odat e vajzave, me i bo ato me këndu, edhe ma ndihme i deshifru. Ato janë botu në disa vëllimet profesor Anton Qetës në, nga Instituti Albanologjik dhe Librat e Folklorit Shqiptar. O, shumë fështirë ka qenë e fështirë se ka qenë një kohë jo e mirë. Fështirë vendosin vajzat me ardhë me këndu. E, une ma shumë si mashkull kam qenë edhe shkojsha edhe, në qezojsha edhe, kam këte burave edhe këtyne femnave, kështu që anekdota s'kam, po vazhdimisht Anton Qeta ka qenë ai që bon të këto afrime edhe bashkarisht i tregon të nxarjet e, që bazoheshin në folklor. A kene qenë e Drenica? Drenica ka qenë, po, Drenica, Sërbica, atere ka qenë tash Skenderaja, e, që këto reone i kemi pas. Aty ka qenë me vërtet folklori shumë i pasun, edhe janë botu ato, të gjitha janë inqezu, janë deshifru, po ka me të ende, bandi, ka vazhdu një nxanë si im, Bahtir Sheoli i ka vazhdu ato, edhe aja është një folklorist që ka vazhdu atë traditën e bledhjes folklorit. Edhe Recep Burishi, folklorist, përndysh edhe një nxanë si im ka qenë në shkollën e mesme, unë e kam qenë një motivuse për krijimtari, kretë këta nxanëset që i kam pasë. Në shkollën e mesme të muzikës, unë e kam mësu ata si ta bojnë formën e një kange. I, me spjegime kështu muzikore, profesionale edhe të gjithë kanë komponu mande, janë botë njoftën. Isak Muçolli, Reshat Rando Brava, me kangë kështu të leta muzikore, Shat Qirhoti, Musa Piperku shumë i njoftën për kangët që ja ka kënu Sabri Fejzullah. Me të vërtet kanë qenë kangët që kanë lanë mbresë dhe egzistojnë sot e kësaj dite. Pa, e, procesi incizimeve, a ju kujtohet kualiteti i hajsjeve në radio? Kështu veç? Po, ato stabilimentet zakonisht kanë qenë të huazume në Radio Prishtinë, se në një formë huazoheshin edhe këtheheshin aty ku janë marrë. Kemi pas një studio, ajo studio ka shërbi për të gjitha, edhe për solist, edhe për orkestra, edhe për krejt. Natyrisht që kualiteti nuk ka qenë një nivellit lartë, po ashtu ka qenë kudo, në gjdo qendër të rajonit, po mendoj. Mandej ma vonë fillun të navin stabilimentet, furnizoheshin, prej nga nuk e di, se ka qenë radiodifuzioni që të gjithë i bashkojshin ato kërkesat edhe navishin nga jashtë. Ne kemi pas mundësi me marë, për shembul, San Remoja, Italis, kongët e San Remos, mas pari Radio Prishtina i ka pas emitu.
Po, se Skënder Gjinali ka qenë redaktori muzikës, në atë kohë, a i shkonte se italishtë, dhe ka pas njohë shumë mirë. Drejtë në Sarajevo i merte incizimet, edhe prej neshma në i merte Beogradi, Zagrebi, Shkupi, të gjitha këtë radio social dhe tjera. A ju influencoj shtë në konte, po në ka i kishtë të influencat, muzikë, po në dhe pas këtë shiku shumë Sarajevo, edhe po, qka tjetër gëni shiku, dhe a ka pasur ndikimin kulturor? Po, sigurisht, po, ajo ka qenë një lloj, që thojnë, yrneku për me pasë se ku jemi e si duhet me vepru. Me që thate, muzika italiane, gjithmonë ka majt atë primatin që ka qenë muzika ma e mirë dhe ma e ndigjushme, ma... Po, aty si jemi lakë, se edhe muzika shqipe edhe italiane, aty pari janë pak ma... Jo të ofërt, po i flenë digjusit. Një pyetje për du shumë mbrapa me shku. A ju kujtot kontakti i parë me muzikën klasike, përgjësi, momenti i parë për ditë? Po, kemi pas, do shtëpi si zakonisht, ka pas radio në vetë. Po, ne në atë kohë s'kemi mri si fëmi me pas qasje në radio se prindit, baba, digjonte këto radiostacionet që ngjarjet që ndodheshin, i ndigjoheshin ata. Na si kemi vu shumë veshin, ma vonë, me fillimin e televizionit, fillun të gjitha zhvillimet edhe kontaktet tona në atë kohë. Për ndryshe s'kemi pas mundësi tjera. Do më thonë, me gjas në radio për e pare këndi zhu Beethovenin, për shumë. Po, si jo, po, edhe këto radio stacionet e huja, ma pak kanë dhanë asi muzike, ma pak, po, nuk ka qenë ndigjë shumëria aqe madhe sa mani me fillimin e shkollës muzike, kësit në zansë, mani na jemi aktivizu veti, kemi kërku ato stacionet me gjithë, me pase që shpo ekzekutuat një pjesë e Chopinit, ose Brahmset ose Beethovenit. Filloja e ta merë hovin e vetë, se gjithë shka me kohën e vetë e bonit vetën. Temi në vitet e të veta kur bëtë dekane në fakultetit. Po. Si ka qenë atmosfera në ato vite? A ka pas në rindikim qështja e protestave të studentët? Po, si jo. Ka qenë impresioni madhë. Ne kemi pas dekanet, e kemi pas vazhdimisht kontaktet me rektoratin për me tregu se sa student kemi me regjistru shqiptar, sa sërb, sa të tjerë. Si dekane, unë kam pas probleme për me tregu numërin. Katë që përqind shqip, katë që përqind sërb. Edhe me një rast, unë e thash zdi sa përqind shqiptar, 0% sërbisht. Edhe më patë në këcy, qyshka do me thanë kjo, nuk mundet me egzistu 0-ja. Po thash, na kemi nevoj për student, se edhe numri ka qeni kufizume edhe për shqiptar. Se një klas, ma shumë se 10 vetë, ajo është profesionale që të kërkuat. Një student me një profesor. Nuk ka pas mundësi ma shumë orë, se s'kemi pas edhe kuadrë të profesorve aqë sa ka qenë dashtë me imbulu të gjitha ato mësimet. Rektori ka qenë një profesor mjek sërb, edhe a i filloj me bovretje, tha nuk mundesh me thanë kështu 0%. Po mirë, thash, që ka lidhja e për mu si shte ajo në ingarkes, po thash, ju po ingarkoni vetën, se po ndini vetën thash inferior, pse 0%. Si vjetë mundet me qenë 0%, vjetin tjetër mundet me pasë. E që këto kanë qenë ato mos marveshe që kanë ndiku. Po. Ka vdekshin studentave juin ato protestat të njëshet? Të gjithë kanë dalë, të gjithë kanë dalë. Protestat kanë qenë se a i mlefi veç shpërtheu në atë kohë, me gjithë që u heshtë në një mënyrë, po si prushi që rrinë ashtu digjet, ashtu mbeti. A vazhdu t'ju në ndërkohë me krim të arinë?
Unë më pak atëherë, në atë ku më pak vazhdova, se nuk dojsha me shku me, në radio me, me ju imponu me, se kisha këndej jo pun me, me pun pedagogjike, pun si urheqë, se vazhdimisht në për ato pletësit e forumet e në kuadrë të fakulteteve isha vazhdimisht aty e angazhume. Kështu që s'kisha ko asë me bëfë mi. Po, me nënë dhetën, po, me nënë dhe të nishin e kam marë pensionin e parë. Pensioni im, rogën e kam pas 1 milion dinar, pensioni më doli 990 dinar. Me inflacion? Po, ato ishin 400 marka. Po, veç në atë kohë filloi ndrimi i valutës, shkëmbimi për shembull, edhe prej 400-ve rrash në 80 euro, deri vjet, prej vjetësit 230 euro pensioni im. E, edhe një sen harova me ju tregu, se bas pensionimit tim, në gjarjet e dini, lufta, edhe 10 vjetë nuk ka pas aktivitete, ka pas këto atë tjertë, organizojshin mësime në për shtëpia, une aty nuk u angazhova. Ma vonë, vitet 2000-2001, mëftun që të vazhdoj punën time pedagogjike me, në fakultetin e arteve, me landën time, se atëre u formu dhe u hape edhe seksion i masterit, i magistraturës, edhe aty vazhdova edhe 10 vjetë punova. Po, 10 vjetë, dirisa e bona, se u mundësu me liqë të universitetit, profesort mundet me dhanë kontributin e ty në diri në moshën 70 vjeqare. Edhe unë e diri në moshën 70-71, kalova pak, punova e mandi ma unë gjydhëm. E ndisha vetën të aftë për me punu prapve që s'kishte. Për ndryshe në Evropë, në muzikë edhe në bëndoj në artë e tjera, diri sa i aftë, njeri ju i aftë mundet të veproj të punoj. Të ne atë me ligjë e shkurtun, tash nuk e dim do këtë që është 70 vjetë që i fundit, afat i fundit që mundet me, me vepro. Luftën shumë keqë. Lufta në erdi me gjithë që kishim dëshirë diçka të ngjaj, të ndodhi, diçka që të shlironi se familjarisht, edhe pa luftë kemi luftu. Mendojshim se lufta shumë shpejt ka më kry, edhe ndodhi ajo që të largomi prej shpisë. Ikëm, ne vendosëm që të shkojmë në Tyrqi, në Tyrqi në një shtëpi të vajzës vëllandrit tim. Edhe të fundit vendosëm me dalë, në fund na vendosëm me vetur me dalë, gjithë veç kishin shku, në atë fundit të kufini i Macedonisë, në ndali policia, une isha me bashkëshortin, tha, ku po shkon? Këtë u mbrapa. Na pas kem kaluat stopin që pas ka qenë aty, ose kemi pas si të rullu, mishim, a i buri im u vonu se donte me marë, me regjistru sigurimin e qa di une, gjithë kanë hikë, na këthej mbrapa tha, kem e ndejt aty diri nesër. Edhe na si qyshana por im aty, thashtë Skenderbre, atë shkoj une të polici ta pys, a mbundimi me kalu, shka do të botë me ne? Hajde, hajde shko. Shkova une, jafrova. Shta që është ta? Thash, ajtë bre, pustinas, lironave, të kalojmë na, po tha, a se po atë aty stopin? Thash, po buri se, e ti, pëse s'po vozit ti, po thash, une jam qorë, nuk shohë me vozit. Ajde shko. Shkum na, shkum, e kalum, dikur rrugës u takum me vajzen, me familjen, me nipat, edhe mërim Tyrqin. Tyrqin, na pritën shumë mirë,
Fillon me na dhanë ndihma, e buri im ka qenë be vend lindjen e ka pas në Izmir. Këta kretë Kosovart na unë bledhe me një vend aty ku ka qenë një pushimore, verore, si qytes verore të ishin ata, e i fëshin Skender, që bre Skender shko në radio fol për veti se je Izmirit, pasha zotën të presin shumë mirë edhe pensionin në në shvendzirë. E për ndryshe, vjeri im, baba i burit tim, ka qenë bashkëpunëtor me Fanolin. Fanoli e ka priardhjen nga ai vend ku e ka bash pushimore të Sharkyi, vend linjer, Fanoli. Edhe kur kanë ikë ata se kanë jetu në Shqipëri, kanë qenë të denun prej zogut, edhe kanë ikë në Shqipëri, Fanoli e u ka bo vendin që të shkoj në Turqi, babës Skenderit, a i ka shetit edhe a i patriot prej një vendi në Çanakkale, ashtë e njoftë në Çanakkale për ndryshe, ati i ka lindë vajza Muzaferi për ndryshe një mësuse e parë në Kosovë, e Skenderin Izmir, a i ka qenë në ushtarak i Kemal Atatürk-ut. Dhe atë kohë kur është bo a i ndryshimi madh i demokracis, aty ka qenë, ka luftu aty edhe është plagos. Mas asaj kohë a i kthehet prapë në Shqipni, Shqipni kanë pas pasuni, po vendindja ka qenë e babës burit tim, vjerit, Prizreni. Gjinol, ata kanë qenë gjinol, mirë po burim është marë me sport, ka qenë sportist i dalor, ka lujt për Tiranën, ka lujt edhe për Shkodrën, me italiant, ka lujt e ka pas druat bjevë në pak gjinali, e ka bo se gjinol, do më thonë, gjin, a egziston edhe gjinol, egzistojnë tash në Prizrenë. Familia Gjinoli. E jeta në gjatë ikjes tonë në Turqi, 6 muaj kemi jetu atje. Fillon ndihmat me na dhanë, na kanë ndihmu tepër. Kemi pas edhe kushëri që të afërt, së da kanë lanë keqë. Po benzi pritëshim këthimin në Kosovë. Thanë për rini këtu punësoni, edhe mu ma gjetën punën, edhe Venerës ja gjetën punën me formimin e fakultetit në konservatoriumit në Edrene. Kjo ka pas mundësi edhe në Francë, kur ka qenë si specializante, me betë aty, bilem pa të thanë, shka të boj, po më nalin këtu, thashtë qo se me ndonë, me nejtë aty, kur më s'kemu këty në Kosovë. Jo, atëre po këthejmë. Edhe nisoj veprun, asë une, asë kjo së nejtën të tërqi, u këthim në Kosovë, në asë shlirimit. Me këthimi në Kosovë, besoj që s'kemi gabu, tash është kjo qka është. E finito.